Lidhur në një gardh metalik, Rufeja u merr jetën 23 lopëve. Një Rufej u ka marr jetën 23 lopëve. Fillimisht Rufeja ka goditur njërin prej kafshëve dhe më pas u dhëtoi përgjatë një gardhi metalik, ku kanë qenë të lidhura edhe lopët e tjera. Pamjet e trishtueshme tregojnë lopët me shenja djegje në stomak të shtrira resht në një fermë në Texas pas një stuhie. Fermeri këtyre lopëve ka thënë se është një nga gjërat më të çmendura që ka parë ndonjëherë. Kur goditi Rufeja kishte tension aq të fuqishëm saqë goditi më njëherë njërin prej lopëve në mes të fushës, shkroi ai në Facebook. Duke shkuar atje, Bobby u shpreh se bëri zbulimin shokues në fermën e tij. Videon ai e ka publikuar në Facebook ku tregohen lopët e mbuluara nga mizat dhe disa prej tyre me këmbë të ngritura në ajër.